Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Zgjatja një vetes jetën, duke ngrënë një grusht me arra në ditë. Të mbushura me proteina, fibra dhe shumë vitamina e minerale. Nuk është të befasuese që për shumicën e personave që pëlqejnë të ushqehen shëndetshëm, arrat janë pjesë e pashmangshme ritualit të mëngjesit. Pra, nëse jeni duke kërkuar një mënyrë të shijshme dhe të shpejtë për të mbushur veten me energji tërë ditën, rritni sasinë e proteinave dhe fibrave që konsumoni, duke ngrënë perime, arra dhe fruta. Në fakt, shitja e perimeve të thara, arrave dhe farave ka shënuar rritje rekord këtë vit, sepse shumica njerëzve anë mbanë botës janë duke kërkuar mënyra të shëndetshme për të ushqyer, ndërsa njëkohësisht është rritur numri i vegetarianëve dhe veganëve. Sipas studimeve të ndryshme, konsumuesit e rregullt të arrave jetojnë më gjatë, kanë nivel më të vogël të kolesterolit dhe rrezik më të vogël të sëmundjeve të zemrës dhe disa forma të caktuara të kancerit. Kjo për shkak se arrat dhe farat janë burim i manitshëm i mikronutrientëve si magnezi, kaliumi, hekuri, zinku, vitamina A dhe B. Ato gjithashtu kanë nivele të larta të fibrave dhe proteinave. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohet dhe miqtë e tu.